Qeveria shqiptare nuk do nxitohet për draftin amnistis fiskale. Ajo pretet dakordësinë e partnerëve europian, u tha gazetarëve, ministre e financave dhe ekonomisë, Delina Ibrahimaj, gjatë një konference për mediat ku publikoi ecurinë ekonomike për vitin 2022 dhe uljen e borxhit nga 74% në 64%. Për sa i përket amnistisë fiskale, të vi i mirë konsultuar nga të gjithë partnerët tonë ndërkombëtar, hapjen e basteve online sportive. Ligji do të hidhet për konsultim publik në fillim të javës ardhshme, të parashikojë mbrojtjen sociale për ato kategori që mund të jenë të prekura. Rritja ekonomike për vitin 2022 zyrtarisht për llogaritet 4.84% dhe sipas Ibrahimit është më e lartë e rajonit dhe ndjeshëm më e lartë se në vendet e Bashkimit Evropian. Ka të ikaluar parashikimet. Ministria e Financave parashikonte një rritje prej 3.7%, njësoj si dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ndërkohë që Banka Botërore parashikonte një rritje prej 3.5% dhe Berzh dhe BRD-ja parashikonte një rritje prej 3%. Është shfaqur sektori ndërtimit me 10.7%. Sektori tregtis me 9.9%, sektori bujqësis me 0.06% dhe industria me 5.25%. Ibrahimaj vuri në dukje se konsumi final i popullatës u rrit me 7.13%, ndërsa investimet me 7%. Duke folur për pensionistët, Ibrahimaj tha se indeksimi i radhës do të kryhet në muajin tetor. Pra të ardhura nga mbledhja e taksës së jashtëzakonshme rreth 8 miliard lek. Masa e parë sociale për të cilën po ndërhyjm është bonusi i pensionistëve. Ne do të vijojmë me indeksimin e pensioneve përsëri në muajin tetor, duke marrë parasysh mesatarën 12 mujore të inflacionit. Për Ibrahimajn, lajmi mirë është dhe rritja e ardhurave nga tatimi mbi fitimin me vlerën 33.9%. Kjo si pasaj, lidhet dhe me pagat dhe punësimin në sektorin privat, ndërsa shtoi se të ardhurat nga kontributi janë rritur me 11.5%.